Arjan, më bën përshtypje shumë pozicioni yt i vështirë, nuk kisha pas qef me qenë kur tënde që është e vërteta. Po keni pru vetën, e keni shtin politik, mandati moral... Do më thonë edhe Ramabajës për i dhimesh. Mandati moral nuk buron nga vetbesimi. Na jemi më të mirë, na kemi programin më të mirë, ne na beson populli tjerë. GDP-ja. Nga besimi që ja japin qytetarët. Dhe Ermali e ka të fuqinë e numrave, gjuha e numrave që flet shumë, tregoj që numrat me gjithat flasin që populli ju ka ndëshkuar dhe ju ka ndëshkuar keq. Ky trend i dëshkimit partive tradicionale me gjithat nuk është vetëm Kosovë. Është edhe në shtetet me tradit demokratike, qoftë në Francë, qoftë në Itali, qoftë në Gjermani, mos të flasim për këto shtetet e rajonit e tjerë. Shtu jazbute pak, dhe me kësi... Gjermani së do uja këto. Nuk jeni veqju që i përvuni. Po du të them që a është lexuar nga Partia Demokratike ky trend dhe ky irritim i qytetarëve me partit tradicionale. A keni ndërmend të ndroni diçka vërtet? Sepse titulli i emisionit është Rrugët e PDK-s. A keni ndonjë rrugë shpëtimi apo de facto po bëni gati që të shkoni në sirtarët e historisë? Ja, Partia Demokratike ka me ekzistu, sot ekziston shteti i Kosovës. Vulja e Partisë Demokratike është themelimi i shtetit të Kosovës. Potencialit, fuqinë, vlerat, strukturimin që ka Partia Demokratike të Kosovës është i fuqishëm, është i pathyeshëm. A duhet me ndërtu rrugë e vizion që me kalu me mbështetje politike përtej shtyllave tona kryesore, patjetër. Edhe me gjenerotën e re, edhe me qytetarën e Republikës së Kosovës që është i papërcaktuar politikisht. Kështë komplet në kuptim të reflektimit edhe strukturim, restrukturim, po edhe platformës politike që duhet me plotësu, me shtu, me avancu në mënyrë që me targetu vlerë shtesë. Dhe karshi këti rezultati na veç kem fillu edhe analizën, po pa tjetër se duhet me bo dhe reflektimin. E kem obligim para strukturave, para njerëzve, para mbështetësave tonë që me pos plotësim, me pos avancem edhe me pos rritje në të ardhmen. Unë jam i bindur që Partia Demokratike e Kosovës shumë shpejt ka më kthy si forca më e madhe kryesore. Kjo është vetbesimit e prum, po. Jo, nuk është vetbesimit e prum. Është bindje si rezultat i potencialit që e shoh te Partia Demokratike e Kosovës. Edhe vlerat, edhe profilet. Jo, edhe vlerat, edhe profilet, edhe familjet, po edhe gjenerata e re. Sot në Partinë Demokratike të Kosovës ka treja që edhe janë pozicionuar. Po ata po vendosin baballarë. E të votun. Jo. Në strukturën e votuesve të Kosovës nuk po vendosin baballarë. Të votuesve. Po vendosin ata që janë të fuqishëm që kollën brenda PDK-s.